Policia e shtetit vazhdon të mbajë në fuqi shpërblimet për të marrë informacionet për personat e shpallur në kërkim, por deri më tani nuk kanë dhënë rezultat. Rasti më i fundit është shpërblimi për të shumë kërkuarin Talo Çela, i cili vijon të jetë ende në arrati. Shpërblimi prej 10.000 eurosh i deklaruar nga policia në korrik të këtij viti për çdo qytetar që jep informacion të vlefshëm për kapjen e Talo Çelës nuk dha rezultat. Qytetarët nuk kanë dhënë asnjë kontribut për kapjen e tij ndaj Blutë, apelojnë sërish publikun të bashkëpunojë kundrejt shpërblimit. Burimet bëjnë me dije se pas vendosjes së shpërblimit janë marrë informacione në rrugë operative, por dy operacione të zhvilluara për kapjen e Çelës kanë dështuar. Në gusht pati një aksion në Peqin, ku dyshoi se i kërkuari i policisë fshihej, por pa rezultat. Aksioni i dytë u realizua pas vrasjes së të vllajit Bujar Çela, por edhe këtë herë arrestimi nuk ndodhi. Operacioni i dytë u realizua tek vila Trekatshe e Çelës, ndërsa dyshohet se ai është rikthyer sërish në këtë banesë më pas, pasi kundështarët e tij e shenjestruan duke i vënë një sasi tritoli katit të parë të banesës. Policia së fundi ka dhënë shpërblim për kapjen e dy vëllezërve, Klemen dhe Eldi Çala, shpërblime të cilat nuk janë dhënë pasi qytetarët nuk kanë dhënë informacion. Në fillim të këtij viti policia aplikoi një praktikë të re duke bërë publike 50 emrat që janë subjekt i njësisë fast për kapjen e personave në kërkim, por kjo praktikë u ndërpre pasi nuk pati rezultat. Emri i parë që u bë publik në këtë listë ishte Dritan Syziu, i dënuar me burgim të përjetshëm, ndërsa më pas lista u ndërpre tek emri i 31-të, ai Besnik Lamçës, i dënuar me 25 vjet heqëlirie. Në faqen zyrtare të policisë së shtetit ekziston një listë me 635 emra, të cilët kërkohen prej vitesh për vepra të rënda penale nga më të ndryshmet.